Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 6:00. Përshëndetje. Kryeministri Rama dha sot një video mesazh në lidhje me emisionin e Rai 3 duke deklaruar se heronjtë e emisionit ishin një i dënuar me 17 vite burg, një i arratisur në kërkim nga SPAK dhe një në arrest shtëpie, duke ju referuar Francesco Beketit, Arben Ahmetaj dhe Sali Berishës. Rama akuzoi opozitën si burimin e informacionit për gazetarin italian që ka paraqitur vendin tonë si narkoshtet. Media italiane vetëm gatoi çorbën që u servir këtu, theksoi Rama. Kampi refugjatëve në portin e Shëngjinit përfundoi së ndërtuari, ndërsa në gjatër puna vazhdon. Nesër të dyja kampe do të vizitohen nga kryeministri i Italisë Giorgia Meloni dhe do të pritet atje nga kryeministri Rama. Vizita e kryeministres Meloni vjen në kuadër të javës italiane të kulturës në Shqipëri. Agjencia e mbikëqyrjes policore ka ekzekutuar mbrëmjen e dieshme masa arresti për 9 efektiv policie në Rinë, sa ata akuzohen për shpërdorim detyre dhe korrupsion. Gjykata e Tiranës ka vendosur arrest në burg për Briken Tereziun. Masa arrest me burg i komunikohet në qelije dhe Neo Sulejmanit. Ky fundi ndodhet në burg pasi u kap me 1 kg kokainë kohë më parë. Gjithashtu, gjykata ka vendosur masën arrest shtëpie për 3 efektiv policie, Sokol Gjika, Rist Drini, Ermal Mesi të 3 efektiv në Rinas. Detyrim paraqitje është vendosur për 4 të tjerë, Enkisa Lia, Jargil Hasa, Julli Prenqi dhe Rej Shentoli. Si pas burimeve, 8 punonjës të tjerë janë në hetim, efektivet dhe policis kalonin persona në mënyrë të paligjshme drejt BE-s. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka reaguar në lidhje me zbulimin e skemës ku emigrantë të palishëm që e kishin të ndalur të futeshin në Bashkimin Evropian, ndihmoheshin nga efektiv të policisë së Rinasit. Balla ka përshëndetur punën e bërë nga policia, ndërsa i bën thirrje agjencisë së mbikëqyrjes policore që të bashkëpunojë me SPAK-un. Tubimi i opozitës para Bashkisë Tiranë shoqëruar me momente tensioni pasi policia tentoi të ndalonte ndezjen e gomave para godinës me fikse zjarri. Protestuesit kanë reaguar duke hedhur sende të forta në drejtim të tyre ndërsa u lëndua një efektiv. Të gjitha protestat e opozitës kanë përshkallëzuar në dhunë, disa protestues janë arrestuar për hedhjen e bombave Molotov duke rrezikuar jetën e efektivëve të policisë. Prefekti i Vlorës Vangjel Tavo është paraqitur sot në prokurorinë e posaçme antikorrupsion. Në një dalje për media, Tavo ka deklaruar se është thirrur për një kallëzim të bërë disa vite më parë. Pas arrestimit të kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës Fredi Beleri, Tavo u komentua nga mediat greke si emër i propozuar nga kryeministri Edi Rama për të marrë drejtimin e Imarës, por ky lajm u hodh poshtë më pas. Gjendja shëndetësore e avokatit Sokol Mëngjesi është e stabilizuar 6 ditë pas dhunës nga 4 persona. Mëngjesi u transportua dje nga spitali i traumës me avion privat drejt një spitali në Athinë. Ndërkohë, dhoma kombëtare e avokatisë ka vendosur të bojkotojë për 3 ditë seancat gjyqësore. Gjatë mbledhjes urgjente të mbajtur sot u mor vendimi për të mos bojkotuar vetëm seancat për masat e sigurisë që janë me afat të ngutshëm. Top Albania Radio. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Kamës, një grua pas dhunës së vazhdueshme nga i shoqi i saj dhe të bijës ka pirë fostoksin. Policia bën me dije se gruaja është në kujdesin e mjekëve. Në Pranga ka rënë burri i saj Gentian Liçaj, 47 vjeç. Mësohet se shkak janë bërë konfliktet për të bijen e çiftit, të cilën 47 vjeçari kërkonte ta fijonte pa dëshirën e saj. Lajme nga bota. Sipas World Population Review, Donald Trumpi është ndaluar të vizitojë 38 vende si një i dënuar, duke përfshirë aleatët kryesorë si Kanadaja dhe Britania e Madhe. Për të vizituar një vend tjetër, duhet të pajiset me vizë. Donald Trump është bërë ish presidenti i parë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës që është dënuar penalisht për falsifikimin e të dhënave të biznesit të tij me qëllim që të fshehë pagesat e bëra për aktoren e pornografisë Stormy Daniels. Kryetarja e bashkisë Kotia në Meksik, Yolanda Sanchez Figueroa, u qellua për vdekje me armë zjarri nga disa persona të panjohur mbrëmjen e dieshme, vetëm një ditë pas fitores së saj në zgjedhjet presidenciale të vendit. Sipas mediave lokale, të panjohurit i zumprit të Figueroas, teksa ajo hynte në një palestër me truprojen e saj. Kryebashkiakja pas të shtënave është dërguar më njëherë në spital ku më pas ka ndërruar jetë. Shtetet e Bashkuara i kërkuan Këshillit të Sigurimit të OKB-s që të mbështesë planin trefazor të shpallur nga presidenti Biden, që synon të jap fund luftës gati 8 mujore në Gaza. Ambasadore amerikane në OKB, Linda Thomas Greenfield, tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpërndau një projekt rezolutë 14 anëtarë të tjerë të Këshillit për mbështetjen e përfundimit të konfliktit.
Qeveritë evropiane thonë se Rusia po përhap dezinformata përpara se Bashkimi Evropian të bajë zgjedhjet për Parlamentin Evropian nga data 6 deri më 9 qershor. Ato thonë se veprimet e Moskës dhe të aktorëve pro-Kremlinit janë pjesë një fushate më të gjerë ndërhyrje është të krijuar për të diskredituar qeveritë evropiane dhe për të destabilizuar Bashkimin Evropian. Moska nga ana tjetër hedh poshtë akuzat. Forcat e Kievit kanë kryer sulmin e parë kundër Rusisë duke përdorur raketa amerikane pas autorizimit zyrtar nga Washingtoni. Kjo bëhet e ditur nga burime jo zyrtare ruse, duke saktësuar se është goditur një sistem i mbrojtjes kundërajrore në rajonin kufitar të Belgorodit. Lajmi vjen në ditën që Moska paralajmëroi Shtetet e Bashkuara të mos bënin gabime fatale në Ukrainë. Mediat amerikane kanë raportuar se Joe Biden do të shpallë masa të ashpra kufizuese për të reduktuar numrin e emigrantëve që kalojnë ilegalisht kufirin me Meksikën. Presidenti amerikan pritet të nënshkruajë një urdhër ekzekutiv që do të autorizojë disa zyrtarë qeveritarë të dëbojnë emigrantët që kalojnë kufirin pa shqyrtuar më parë kërkesat e tyre për azil. Sport. Kombëtarja shqiptare mundi 3-0 Liechtensteinin në miqësoren që u zhvillua në Hungari. Golet për Kuqezin u shënuan nga Broja, Asani dhe Muçi. Trajneri Silvinho deklaroi pas ndeshjes se mori përgjigjet e duhura dhe se djemt janë të karikuar e po punojnë shumë. Parashikimi i motit. Moti sot parashikohet i kthjellës si dhe me vranësira kalimtare nga orët e pasdites përgjatë ulëtësirës perëndimore në relievet kundrinore të saj. Temperaturat pritet të arrijnë deri në 30 gradë Celsius. Ndoqët një përmbledhje kryesore të lajmeve të ditës. Edicion informativ i radhës është në orën 17. Unë jam Edi Hallaç. Unë jam Ersilda Doko. Kjo është Top Albania Radio.